Shtaj të njerë, si ka luat sot? Mirë, falem në jetë. Por, keni dalë për qef sot? Për qef kam dalë, për intervjis nuk kam dalë. Për intervjis nuk e dalë, po të gjokë. Kjo intervjis është ka që interesantë, sa ti do shkosh e shpia dhe do thua se e ka luat mirë në një intervjis me një gazetare. Shumë falem në jetë. Dëgjoj njerë por... dhe pasaj. Jo, nuk mund t'jep në një... komend më shumë se jam për nuk me shumë. Në një lokal kur shkoni, në një lokal kur shkoni, zakonisht paguam vetëm njëra shoqja, apo e bëni me radhë? Lokalet nuk jam shumë se i frekuentoj, po kush thën shoqen paguën. Zakonisht kur del dikush në pension apo ka ditëlindje, kështu mblidhen gratë, sepse kështu mblidhet e mami, shkojnë diku dhe atje paguani secila me lekët tuaja apo të gjitha bashkë. Po kur thën atje tani e detyruar me paguti, kështu që s'ke pse t'i jale shoqes. Po në qoftë se ti ke qejf të dalësh me shoqet. Patjetër duhet paguash ti, në qoftë se ti thret edhe tre shoqe të tjera. Pse mos paguaj secila të veta dhe ideja ishte jotja? Ja, ja, kështu paguim sot ton, nesër i tjetër, kur del me shoqen, nuk ka se... Ndërsa nuk i qëllon që asaj tjetër s'ta mbaj radhën si që keti. Nuk ka kështu kufizime, dhe sa i shoqe. E zëmë se jeni 5 gra, dhe është vetëm një burë, a i duhet të paguaj? Kështu s'në ka rastis, nuk i ve... E zëmë se ju rastis, se më duke nuk dili me burë, me ndo një burë, se do keni probleme pasaj me burin tuaj, kush ishte ai dhe do t'jevi një logarinë në shtëpi, apo jo? Ja, e kemi fitu atë qëtë konfidencë. Sa më të merë një shok me vete dhe mos keni probleme me burin. Zbohet laf. Do paguaj a i në fund fare? 14 vjetë. Martes, këshu që qëfar dolloj shoku që të marrës ti burjot nuk e shkuptohet. A zbohet fjallë, kur je njeri me shkull, s'ka si ke shkuptohet burja s'gruja. Po pëse s'pas ke dalë as njerë me shok? Si ka mundësi? Nuk pas ka qëlluar as njerë që të dalësh me një shok? Jo, kemi dalë edhe me shok, në shkojmë nërë të organizume. E thënë në numër shumës, ti vetë me një shok, jo? Jo. Jo, s'mka rasise, jo për nga... Zdi si ta shprehu nga gjelozia, nga mirë kuptimi, keq i tjerëve, jo, nuk fund. Pra, i rikthejmë rasit, në qoftë se ju jeni 5 gra, edhe është vetëm një burë, a i do të paguaj në fund tavolinën? Zakonisht kavalirat, si të sale jam kavalirë. Po në qoftë se a i ka porositur vetëm një kafe dhe roga e ti mujore është 200.000 lekë, ju do të regoni ka që të pa më shirëshme, prap, a i do paguaj? Aty... Edhe e së në leneve pagu, një burë në rëfem në pagu, në që të murë më e shkjo të radit në Shqipëri. E diti që në Gjermani, kur shkon në një lokal, kamarier gjë e parë që të pyet është, i doni se cili më vete, apo do t'i pagua një bashkë? Unë kam kërë në Italisë, në ka pyet kamarieri kush do paguin. Po ishë Gjermani kjo rasi që thashun, zotri, kush do t'paguajn? Vajzët apo djemët, apo burët apo gratë në tavolin? Kush i thrasin? Po mi më të shi... është edhe ideja për t'ja kaluar mirë bashkë, pëse mos ndajnë shpenzimet bashkarisht? Natërishtë, unë kur pi kafe me shoke, e bëjmë i ditë njën, i ditë tjetër, rralla që. E mbani mund të radhën, se pasaj lindin kesh kuptime, ti dy hera një herë, ti tre hera një herë. Mund paguin dy herë një, tri herë tjetër, nuk e shikoj më, kur janë shokë. Kur shkoni në shpi, bisedoni me gradë, ore sa qyla të gjijës filani, nuk e bëni as njerë të bised? Ja. Ja, se kur jemi shok tu, nuk kesi me bo atëllë dhe jesu. Në shoqërit ka që duan dhe një person që është me të vërtet që lagji, që vjen edhe se fut njërë dorë në gjepë. Po, ka dhe mundësi, ka shumë. A i tjetër kur vjen e t'hinë të avalinë dhe do me pi kafe i, a i dhije se që lagji është. Si e gjithë zhidhjen për ta shmangur, dhe tyrosh mos pish kafe asti? I herë, dytën herë, ja, i herë, dytën herë atëhera. Se që asin të avalinë ma. Do kishe kura jo t'ja thoi, ore, që lëgji, hape herë për të folin paguiti. Pa. Dhe e thoi e? Pa, u mos hajde ose paguaj. Okej, më pëlqen kur ajo e. Dua të di nga ju, në një lokal, ku ka burra dhe gra, kush duhet paguaj, burri apo gruaja? Burrat, sepse është, aja është edhe si, mi dhonë një kuptim, edhe një respekt të femës, se si me pagu gruja, burrit mi pagu. Burri duhet gjithmonë në respekt në i grusë, dhe duhet respektohet kjo, është një edukat, më duhet mu, për mendimin tim gjithmonë. Zëmë se janë 5 gra dhe një burë, pra burë i duhet paguaj se ato mund kënë marrë dhe pjesë shtrejnë, ta Red Bull, përshëm ose të të gjratë e... Në rastet e tila, ashtë ajo që i thu ti, duhet paguajnë gratë, se kanë një burë aty dhe janë 4 gra, ose 5 dhe duhet ta paguajnë dhe, kjo është arsyshme, është lezike. E ke vërë i lokal, gratë i bëjmë bishë pagesës kur është një burë, duan t'ja marrë shpirtin, ato lek që ka në portofol t'i paguaj, me ndonë se përfitojnë që gratë t'u në të drejtim, apo ja? Po, tjetë përfitojnë gratë, por kjo nuk është edhe lizeshme, nuk është t'i bëjmë i thonë e mirë, duhet gjithmonë t'a respektojnë, edhe ato kur jonë tri o kate, t'a respektojnë burën.
Tani gradien janë shumë stopiake dhe duan të përfitojnë janë një çik qyla xhesha, në kuptimin që kur shkojnë në lokal nuk e hapin shumë portofolin. Dua të di, në qovë se gruaja e ka rogën më të mirë se sa buri, për shumë ajo merë 500.000 lek në muaj dhe buri merë vetëm 200.000 lek të vjetra, flasim. Edhe në këtë ras duhet paguaj buri? Jo, nuk është ashtu. Aty më varet se si është gruja, se sa kavalere e gruja dhe sa kavalere e buri. Ti ka shumë në rase që njerëzit mund të kenë shumë para dhe arko pracë. Nësa aty më varet tek njeriu i cili e ka shpirtin e mal, edhe pse ka pare pak, a i pagun. I ka marë pak, po do paguen dritat, do mblien ushimet e... Pasaj ajo puna e të qënit kavalier? Kur ka hynë e kafe, njeriu duhet jetë kapitan, kuptimin e mirë të fjallës, duhet jetë kavalier i mirë. Edhe ajo, atë e rritë, nuk e ullë, se gjithmonë, ai që pagun, gjithmonë të regohet krenare dhe kur delë. Me gruan, delë në jërë për kafe? Po, tjetës i delë. Zagonisht gruaja çfarë porosit, çfarë apo ato më të lira, se gratë si gjithmonë e shtrëngojnë ato preferencën. Po dihet, po ka dhe gra nga ato që ja kalojnë burrave. Gjithmonë nuk duhet të shtypim gratë të thojmë që janë ashtu. Ja, për shkak të gruaja jote ta kalon ty? Po, po tjetër mua ma kalon. Bëj mundohem unë, po ja ma kalon, ma kavalere se unë. Dakor, më bëj qefi shumë, jetë gjatë të dyve. Në lokal janë burri edhe gruaja, kush do të paguajë? Po na për momentin në merë në vesh burri i pagun. Nuk ka si, në... Për momentin, jo aty ke ndej një orë, jo, ja. Se erdi momentin një minut aty. Ja, ja, rrit një orë gjysë, se pastaj vjen momentin që paguan kush? Burre, për mu burre. E zëmë se nuk është burre, i po shoku. Paguan kush aty në fund fare? S'kina dalë me shok, halo, më falë. Se s'dil me shok ti? Do të kisil të probleme me burrin, apo jo? S'kina rrit halo. S'kina rrit. Ndo i herë s'ke paguar asë njerë ti, asë njerë? Ja, ja. Pa kurse ke ti, në këtë drejtim? Na kur dalim gjithmonë me burrin, shtu në dille, dalim me burrin, pagun burri. Okay. Takonisht, qëfar merni, përpije, apo dilni dhe për drek? Arrinë të bëni dhe shpenzime dhe në këtë mas? Dalim, po dalim dhe për drek. Fejsa, po fejsa, sa fejsa janë të shkretat? Dil ke gjithë vitin, ja, 7 herë, 8 herë. Ti dille, ka mundësi dhe që i hamë dhe drek, ka mundësi, po gjithë që i pagunaj. Për shkakun disa burra e kanë turp kur gruaja hap portofolin, boll që ta shikojnë njerëzit. E ka turp, e ka këtë turp burri jot? Po. E ka, ëh. Pse çka ka këtu? Gruaja e ti edhe ti. Ekonominë bashkë keni. Un çe diskin arrit ala. Në një lokal ku shkon një djalë dhe një vajzë, kush duhet paguaj? Vajt për satën e shkur. Më pëlqeu ideja. Domethënë për satën e erë duhet filloj goza tani që të hap portofolin paguaj dhe ajo. Qysh parën mundet, kret kollaj. Vajza. Po, për momentin ajo paguan, po e ditin që ajo në përdhëmbë dhe thotë, shiko praci drejqit, më ftoj dhe për kafe dhe më bëri që ta paguaj vetë. Si thojnë femrat ato? Kjo se ajo lufton për emancipim për barazi, duhet me thonë gjatë tjilë? Në qo se ajo është shoqja e ote, po në qo se është e dashur, a prapa ajo duhet paguaj? Letër e dashur e shoqja, du më thonë, dhe ndohë se ti dhe e ku i libri, të i ke vërin në shoqërinë tënde që femrat edhe se hapin gojën që thonë që të paguaj unë apo jo, sepse është mësuar tani që paguan mashkullin. Në shoqëni dhe me hapin gojën edhe paguajnë. Paguajnë ato? Ku i marrë legët ato apo? Përgjithsisht kanë të ardhurat mira. Një është ku i marrën, me punë. Vinë shpesh gocat sepse kur e shikojnë që paguajnë vetë edhe së vinë faktikisht për kafe. Vinë, nuk thua se paguajnë vetëm ato. Është i lloj rregullit se më thonë që s'ka rëndësi kush e ka për marrë. Po me shokët ndodh ndonjë problem që ke ndonjë qylaxhi me shokëve që tradicionalisht e ke të merr kur të vjen edhe nuk di si ta shmangësh. Ka ndodhur në raste të tilla? Po, ndodh. E gjen kur ajo ti thua se dalë një herë, hape portofoli, jo vetëm mund të paguaj. Po, më minimumi. Maksimumi cili është që i bën ti aty? Maksimumi fut dorën xhep. Xhepin aty. Edhe ja merr me zor portofolin dhe ha. Ti vjen nga Rrëshenin. Rrëshenin, bravo. Se më pëlqin kur vinë qytetar nga rrethet e tjera, se marim dhe opinione për disa tema që i kemi problem në Shkodër, duam dim se që bëjnë miqë tanë pak më largë. Shkoni një lokal, jeni shoqëri, femra edhe burra, dhe më thë femra dhe meshkuj, kush paguan? A, në përgjithsi burrat. Në përgjithsi burrat, tradicionalisht burrat, po pse paguajnë burrat? Kështu është lloj traditet e nërë. Nga që femrat përgjithsisht nuk kanë para, apo? Jo, nga që femrat, por është një loj respekti që dërgojnë e femrës. Po, në qëmë se me atë femrë nuk del vetëm një herë, është hera dytë, herën e dytë, paguan ajo, sepse i qëllon rrë dhe asaj, apo jo? Varet nga djesia që mund të ketë personin, mardhanjet, qëqerore që mund të jetë, se jo vazhdimisht, kosta ja mund të birit e burrat.
Qëllon ndonjëherë që ajo këm gul jashtë zakonisht, edhe ti thua, hajde se unë nuk kam shumë lek në portofoli, ti paguaj, ose pse i ke pagu ti gjithmonë? Ti kushtot problemi për një kafe, nuk kushtot problemi sa lek ka në portofoli. Në momentin që do t'ja bësh shefin asaj, e ke sikletë se mos e shikon dikush që paguan ajo? Ja, nuk vujmë nga këto komplekse. Nuk se ka disa njerëz aty me mustaqe, me qeleshe, dhe rrotulla dhe thonë, dale një herë. Në përgjithësi, ja. Nuk është kjo. Po, me grua ndodh kjo gjë, a je martuar apo jo? Patjetër. Ndodh me gruan kjo gjë që të paguaj gruaja? Ka raste që paguaj dhe gruaja, edhe burri. Kështu që në administrimi është pothuajse nivelet barabarta. Ekonominë e shtëpisë kush e mban? Në përgjithësi e barabartë. E njëjtë. Dani parat bashkë, se zakonisht kur i mban parë gruaja, grua thuaj, hape portofolin, ai se s'kam lekon. Ja, në përgjithësi nuk vujmë nga këtë kompleksit, pak të tek ulja. Personalisht. Del në rreshtje për shkak të ndonjë shoqi për kafe vetëm ama. Patjetër. Para gjykohesh atje? Absolutisht jo, me kolege pune dalim rregullisht. Po nëse nuk është kolege pune. Edhe se është kolege pune, nëse ne kemi muhabete, kuptohet, marrëdhënie pune, dalim. Se në rreshtje nuk para gjykojmë për këtë gjë, ti je burri martuar. Absolutisht ja. Do shkosh në shpinë, thua që isha me një shoqe apo e shmang, se trego. Jo, nuk vujm. Sigurisht nuk vujm. Në rreshtje jo të paktën, në rreshtje ja. Sa moderna ju në rreshtje, si ka mundësi. Moderna. Nuk është problemi moderna, po ja është fut kjo lloj kulture është fut, sigurisht. Nuk vujm sigurisht. Ja po të vesh re atje lokalet me femra gjen plat. Po mund të jenë të rinj, po jo të martuar. Edhe të martuar. Edhe të martuar. Na le të dyshosh tani ti apo jo? Jo, ti fare dyshosh. Po deshe, verifikoje. Vërtetoje. Do vi ta vërtetoj. Patjetër, ja do shohësh. Patjetër. E zëm se me gruan sot ditë e bukur do shkosh në një lokal. Dua di kush paguan? Kush paguan, gruaja paguan. Po, sa më pëlqeu ideja. Është e vërtet grua, hajde një çik na vërteto këtu të lutem. Si the? I vjen paratë e ti grumbull dhe ti pastaj kur shkon puna në lokal. Ai në rregullesh? Më kam mbaruar. A gjithmonë gruaja e bën këtë gjë apo jo? Po. Gjithmonë gruaja. Po nuk të vjen zor për shkakun nga njerëzit që të shikojnë që ua si pagoj gruaja. Ja, ja. Do thonë ja ka pas ka bër gruaja 18 aty, paguan dhe lokal. Do thonë jo, jam rregull, unë s'ka gjë, çfarë thon njerëzit, s'ka gjë. Tan ndonjëherë me shoqë pa gruan? Me shoqë? Ke një shoqë ti për shkakun? Ja. S'bëhet fjalë. Pse mos bëhet fjalë, nuk lejo që të kesh shoqë? Jo, jo, nuk është lejo, po. Është natyra jeme e shoqis. Nëse nuk ishte gruaja, do të ishte shoqja, por shumë e zëm se vjen një ditë, njeh një shoqe, shoqe më, jo nuk po theve për gjë të keqe. Po pse s'del më? Po se kam natyrë. Me dal me shoqe? Ja. E ke xhelozem duket. Ja, është natyra jeme. Po natyra jote që nuk të pëlqen gratë fare, vetëm gruaja jote. Po. Po ditë që sahet rrugës? Jo. Se ditë? Po aty në fillim të rrugës nuk lejo të hahet molto në këmp. Ushimi rregulli fundit i qeverisë duhet ta hash në tavolinë. Duhet ta fshesh ato që mos ta shikojnë, se të ka policë të vuri gjop. Mirë. Shiko, ti je i vogël edhe do më thuash mua. Kur shkon një burrë edhe një grua në lokal, kush duhet të paguaj? Burri sigurisht. Ti je i vogël, mos më bëj si fanatik. Se duhet të paguaj burri? Ka përgjësi më të malë burri. Ke parë më të mdhenjë ti? Edhe që ke qetur, më duke si që ke bërë gjithë shime edhe të veshë dhe gjithë andej. Të ha kurizin dhe pak apo jo? Ha ke molë të onë me gjithë shime. Po pëse mërë mos paguaj gruaja, se më do këmgull në qëka ty. Pëse mos paguaj gruaja, nështë e ka rogu më të mira, e ka të gjepin plot. Po, edhe mund paguaj, përse? Si u tja ja, bëja, di janë sa graj që japin legët posh tavolinës burit. Po ka? Merita ju mbet atyre, ama në opinion burit bënd, që ka, ej, pagova unë. Ti këta me jërë në vide i shoqë, apë ja? Ja. Jo, zëllëti, sa vje që ti? 14. Ke shoqë ti? Ja. Ose gënjen? Ja. Apo jo? Ja. Po nuk dili, për shumë, dy shoqe, dy shoqe? Nëse dalim dy shoqë, shoqe jo. Me shoqe të fare? Fare. Se më të kanë dhe atë shpiz, mos shofi me shoqe, po? Ja. Mirë, ja ka lovë shmirë sëtë, edhe shkundu që nga qime se do mbushësht dhe autobuzin. Shkon me një shoqe në lokal, kush paguan? Nëse ecim halomat, ide se ecim dy shoqe, nuk ka lidhje. Ja. Në që se ke shoqë, do t'i propozosh? Për që? Do t'i propozosh, për që t'bëni lidhje, e keftuar, kush paguan? Po herë apo anë normal, mua është kohet. Po herë në dytë ama, e mbanë më në tradhen. Ma lidhje, nuk e cimë atë i di. Pse ju të rinë nuk e keni shumë teksuar në shoqëri, më duhet dhe kjo opinion, sepse moshët e vjetra e kanë njërë kategorie. Është në respekti, gjithmonë buri. Qa lidhje ka? Vajtë se si e... Vajtë si e konceptojnë disa njerës. Ata që unë atë rinjë që përpiqen të zënë shoqëri me goca që kanë para. Është e vërtet kjo apo jo?
ndodh shumë raste. Edhe gjithë përfitesa është që të paguhet ajo kafe apo ajo pi alkolike aty në lokal. Jo, ecim me këtë ide më panish. Brizi juaj, keni shkuar ndonjëherë për kafe kur ishit të rinja? Ishte modë atëherë që shkoj për kafe? Ja, my nuns ka kanë gotuar brizi, edhe sot edhe në në vërsevojmë. Edhe sot vuan, po pse vuan sot? Pse duar sot? Kena dërun pleqnirini, po dërojmë edhe pleqni. Ah, pas e bën e isën duket. Që të bash jetë këta i ka? Dëgjoj, nuk të merrai ndonjëherë për shkak të bërçevit, mbasi të ka bërti gjithë javën me çun lokal. Jo, na si herë në jetë s'më ka bërë çefin. Po pse mor? Për hir të fëmijëve kena. Çfarë njeriu është ai më? Njeri. Ç'të bësh? Me shëndetësi është, me shëndetësi është. Ai, ai. I smurë on me tension me të na xezat. Ama, faleminderit. Çi ke mërzit shumë? Ç'të bash? As ndihmet jeta hiç. Pse jeton për? Vetëm jetoj kot. Se smutit. Jo, po jo, se sot pas ke marr fruta, sot je mirë shpirtërisht. Ke marr domate, çka ke marr? Ke marr dhe cimit, bukë të bardh. Tani ja, edhe po qesh. Tani pse mërzitesh ti? Po nuk je në pensionin, shoqër. Na ka lidh shteti. Ama shoqër. Si duket të pas ka munguar harmonia. Shpirtnisht jam krejt zero. Zero. Po sot që ke mërzit më shumë, se se dies ishe kështu. Jam majnan për ditë këtu je. Pa majnan. Faleminderit. Mos u mërzit. Se ndoshta sot shkojnë ditët më mirë. Lumt goja, inshallah jemi jetë. Faleminderit. Keni shkuar për kafe? Keni dalë? Patjetër, patjetër, patjetër. Kur keni shkuar, kush ka paguar? Burri patjetër. Sa me burri gjithë brezi juaj thoni burri, burri. Ore sa i keni shfrytzuar burrat, jo pas keni marr shpirtin fare. Po pse? Burri ose gruaja? Kush si ta ket pas koletën? Jeni patjetër. Mos ndro tani pse pse ta vura un duke. Shikë se mos ta merrni shumë në shipoll. Po pse paguaj burrin një çaj? Do tregoj veten që është burraj, po dhe gruaja ta tregoj veten që është burrnesh. Gruaja tregon me të gjitha. Me shërbim që i bën familjes, burrit, gruas, karakterit vet, t'ja kërstoja për grun. Për të gjitha. Sa burri duhet ta tregoj veten te lokali? Jo, te lokali te jeta, te bashkëtorë patjetër, kuda. Je veshur dhe bukur, kjo është moda e fundit, je leku këmisha bar me pak ruda përpara? Provimet. Provimet i ke sot? Sot e ke? Nesër. Nesër ke. Që ke duke u lodhë shumë duke studio, me libër për para të shof. Ke mësuar gjë apo jo? Po, po, kam mësuar. Sa mos ke bërë gati ndonjë zarf, me ndonjë 50 që apo është pak 50? 50.000 vjetra. Jo? Nuk merimi me zarfe, jo. Jo, ma ta shikë, po sa, ma se emrin e provimit, as emrin e... Erdha në naja një sekundë na. Ulemi në libra, duke studuar, jo me zarf. Sa faqe përshme ke le zudje? Ha, sa faqe ke le zudje? Gati 20. 20 faqe? Po. Që ki këput fare, nga më gjesi derë në dark, edhe telefonata, edhe ku dion se qa, si a keni kafe, do më tonë, adi njërë gotë se këtu ti, adi ti gotë se këtu dhe ti me provime? Edhe unë me provime. Edhe ti me provime. Këtë që jenë e ke originali këtu të syri? Yes. Ua, sa mirë me ti, duke shumë simpatiki me të. Ke mësu gjë apo jo? Mësëm, mësëm të që. Sa? Qa mësëm përshë? Sila ishte lënda e fundit që ke hapë? Lënda e fundit tani bie me tregut të tekë. Le, se s'pas ke mësuar fare. Dgjoj. Pyetja është tjetër. E zëm se shkoni i kafe. Dije që shkohet edhe me çuna. Jeni ju dyja keni dhe i çun me vete. Shoku juaj nuk po e çojmë te i dashur fare, s'është hiç i dashur, shokaj. Kush paguon në fund fare? I pini ato pjet? Shoku. Po paguaj shoku, jeni dy ju, ai është një. Tash e bë me radhë këto. Pse e bën me radhë? Ku është nonte? Ai shkopi i bëni të qetën vetë dhe e hënë martë për kurrë. Mbahet rradha se për shkak të qellon që herën tjetër jeti shok tjetër. Si u dia ktheni aty të parit? Tashi. Është turp më duket, ëh, te brezi vazhdon akoma atje sepse brezi i vjetër e ka këtë, domethënë është një respekti që bën mashkulli, po. Thanë? Ç'u keni? Apo jo. Se kush ta ftoi tjetrin për kafe, nëse dhe ftojmë ne, normalisht do paguajmë ne. Sot e kanë gjithë atë frikë, domethënë kush e fton, ai duhet të paguajë. Nëse fton dikush ty, çfarë merr ti? Çfarë porosit? Të fton. Qa ke qef porositë, shpi, janë lojnë e pjes? Shri, në që se dë porositë në para... Qa piti? Për shembo, në i bravo, në i gjë... Bravo që bën 1500 lekë. Ama, po që se bën ftesën ti, ti merë kafe, ata marë gjithë bravo. Ja, dë porositë vete para, dhe marë parasysh, kur bëj ftesë për kafe, normal... Nuk meret kjo, si për shembo, në që në ndoshtë a thojnë, gjyna mës, femra? Gjyna femra, nuk kanë mundësi të paguajnë, le t'ja paguajmë ne, s'kan lekë. E merë në kështë, bërë? Jo, ta pranosha me më thanë që s'kam lek, po të dalim kafe dhe paguj. Mja, po kur jeni gjitha goca, kush pagu? Apo prapa jo që fton? Atëhere, e bëmë rrasë, se kur dalim, normal të dalim një grup që dalim gjithë mone dhe të paguj me rrasë. Që do në isho që që është qyllet gjesh? Nuk s'pagu me fare? E përjashtëm nga grupi. Si thoni, si i bëni bishtë?
Shkojmë të mësojmë dhe direkt në kafe, ajo nuk. Edhe direkt në kafe. Ju falenderoj shumë për intervistën. T'ia kaloj sa mirë. Gjithashtu. Provim, hapni libra sot se pa lemërni nesër. Atmos se korrupsionin ministri jo kanë në shkollë se. Pasi po gati zarfin tim duket. Pyetesh ti. Ti jeton në Athinë. Tash unë e di si është në Athinë, po e dua prej teje se kshu e duan dhe televizionistë, ndryshe do duket si e njanshme nga ana ime. Po ne çose dini për kafe, për shembull, një shok me një shoqe. Kush paguan? Shoku. Kur të dy janë shqiptar? Edhe kur të dy janë shqiptar, po edhe kur të dy janë grek. Ska i thuj në varë nga në cili vend i botës mund t'jenë, s'ka problem. Ajo është respekti ndaj gruas. Por ka, të paktën edhe unë që jetoj në Athinë, ka, për shkak që mund të mblidhemi i të shokit të shoqja, për shkak që mund të paguajmë gjysmë për gjysmë. Ke parasysh. Pse? Se tash edhe jeta është e vështirë edhe atje. Nuk është vetëm këtu e vështirë, por është edhe atje e vështirë. Se është një krizë ekonomike për të gjithë, domethënë. Por flasim nëse del si çift, si shok, do paguaj djali. Po dole si shoqëri, rregullohet domethënë diskutohet kjo për shkak që të dalim se mund mos kemi sot lekë. Po të paktën për një kafe time kam, nuk kam për të gjithë. Kam për një kafe time për shkak dhe mund t'i ndaj. Që secili ka fënë vet. Po ajo është edhe e bukur për shkak se mblidhesh, del. Nuk e shikon domethënë që do paguajmë 5000 lekë, 10000 lekë. Do paguaj 1 euro, 2 euro për shkak për kafe time, s'është problema. Po të paktën dole me një shoqëri. Nuk shikohet e kush do nxjerr kafen, a në thirrizeta të dalun. Pse? Lezet është që të mblidhem dhe do thosh, ti kafe do të ndonë kafe, mos të të rëndoj gjepin, ose mos më shikoj që unë nesër të pretendoj, do të më thrasësh mua dhe të paguaj unë, ose herë tjetë do presun nga ty që të paguash ti. Jo, është edhe kjo, do të lezet i shoqërisë që të mblidhem, s'ka problem, kush do paguaj, i do paguajme edhe të gjithë për gjysë, gjithë për gjysë. Ne dalim atje të paktën, shoqëria dalim 2-3 qifte dhe paguajmë gjithë se cilit vetat. Po kënaqemi ama. Kaq mirë ndite gjërat njëra mbas tjetër sa më shkurtove disa pyetje. Edhe një diçka të fundit. Për shembull, nëse mashkulli paguan, po është një vend të dukshëm, për shembull diku aty te Banaku që janë duke pirë, edhe paguan femra. Janë të dy bashkë aty, paguan femra. Fyet ai, domethënë nga shikimi i të tjerëve? Nuk lejohet. Po nëse në një cep lokalit edhe mundej. Në një cep lokalit edhe mundet, po i mund ta rregulloj njëri me tjetrin kuptimin sa që mos të fyhet për shkakun ose mos tregohet ai që po paguan gruaja, për shkakun mund t'i jap gruaja burrit. I mashkulli femrës po e them kështu, jo burri gru për shkakun. Po zakonisht kur dalin, domethënë me të mashkullin paguan. Ti vjen nga Greqia. I ke ndier pak këtë atmosferën e pakëndshme që është krijuar në Greqi me datën 25 mars, ditën e çlirimit. Jo. E ke ndjerë këtë? Jo, nuk e kam ndjerë se ne kemi ikur. Erdha këtu, domethënë, ne jam me datën. Ai jeton në Shqipëri? Jo, ika, unë edhe jam me datën 26 erdha këtu unë, domethënë, edhe nuk e ndjej. Nuk kisha atje, po mi nejse, ti e dëgjove nga Shqipëria të paktën në fund fundi. Tani si ndihesh kur do shkosh tani prapë në Them drejtën, unë jam, si thënë, jam futur në jetën greke, dhe nuk më përmë përshtypje, se grekët racistë janë, por jemi edhe ne një qikok fortë. Se ja kemi bërë dhe vetës, pra ndaj kanë edhe një anë të drejtë, dhe ato që flasin që, por nga anë e flamurit, i gjakut e këto, nuk lejojnë. Janë të pa drejta, se gjithë shtetë ka luftuar për të drejtë dhe vetë, për pavarësinë e vetë, por edhe këtu që ndodhen ato me djegjen e flamurit, unë nuk e pranoj. O këto protestat që janë bërë në Shkodër, si e ndjerë, që janë bërë dhe këto protestat në Shkodër? Unë duke në kotë fare. Po da të shprejt, ishën shumë fyëse. Edhe nuk është hera parë që e bëjnë disa herë. Pse, se kam dëgjuar të manë në shqiptare, po të dëgjuar edhe anë në greke, të të the. Ka dhënë televizori, të gjitha variantet greke që ka thënë, dhe ishin shumë skandaloze. Edhe nuk e ka thënë një person, po përshamu ushtarët të gjitha këndojnë në resh, dhe më thënë është... Ata e kanë marrë dhurin nga dikush. Nuk e di, tim, faktikisht e kam pasë në paradë që i thoni jo me 25, është në të shumë i mirë dhe ka qenë në paradë, po unë i punova. E ka lejuar të mbaj flamurin, apo nuk ka qenë më i mirë i fare? Jo, nuk është më i mirë i fare, është mbrapa, ka qenë do më dhe në reshtin e dytë, për shumbu. Në që se kujtonë Odiseja, për shumbu, dhe i Shkodrani, nuk e kanë lejuar që të mbaj? Se kanë lejuar sepse s'ka të bëj vetëm ajo, se grekët shikojnë edhe anën e gjakut. Kemi të lidhje ne për shkakun me grekët, domethënë një gjak për shkakun siç themi ne për vorjë periudhë, të ke parasysh. E po që e vetëm shqiptar, nga prind shqiptar, papagjy shqiptar, të gjithë nuk i lejojnë detyrimisht. Ti e vorjë periudhë? Jo. Shkodranë dhe Shkodranë. Po ke pa, sepse ndodhen ato ndryshimet e certifikatave gjatë periudhës së para tranzicionit. Unë emër mbi emër gjitha siç më ka vënë nana e baba, ndoj kam, unë s'kam ndruar fare. Ta kanë bërë të pyetje që të bëra unë ty, ta kanë bërë këtu në Shkodër, si e ndjerë me këto të fundit, ta kanë bërë këtu në Shkodër? Jo, nuk ma kanë bërë, sepse edhe unë faktikisht nuk kam qëndruar për shkakun që të bisedoj me njerëz. Këtu pastaj është si dikush diskuton për gjërat politike. Unë për shkakun atje ndjek.
ndjekur se këtu gjithë secili shikon atë ekonominë, gjendjen ekonomike, çfarë do haj nesër, çfarë do bëj sonte. Mos më thuaj që ta kanë bërë pyetje, pse shqiptari këtu ka pyetjen e tretë, ta bëjmë pyetjen. Sa më lek merr në Greqi, nuk e dua unë këtu ta di, jo. Ta kanë bërë, a është ishte pyetja e tretë apo e dytë? E para po thoj se punon dhe sa lek merr. Punon dhe sa lek merr. Të uroj të kalosh sa më mirë këtu, më kënaqem me këtë intervistë. Edhe ju, faleminderit. Në kafe, kur shkohet me gratë. Ku shpagua në fund të tyre? Si me ndonë ti? Shtë relative. Sa më pëlqeu të gjithë në mënyrë kategorike, brezi ju a i thonjë burat, vetëm burat, po pëse burat? Se burat vetëm. Burri mund t'jen i pa disponushë. Gjindet keq, nuk punon. Gruja është kthehet në kavalier. Gruaja, mendon se abuzon me këtë të sjellje kavalierë, sepse i duket tani sikur ka frenat në dorë? Nuk më poshtet burri pse pagun gruaja. Nuk më poshtet. Sam jo. Sepse ajo femra tash do bëjnë çik si kapadaji, apo jo? Apo jo? Nuk ka për arsye se me shit mend se ajo ka pranuar për bashkëshort për një jetë gjatë. Ti po thua për bashkëshortin, po unë them për rasin përgjithsisht femër burr që shkojnë për kafe, janë shoqëri. Varet, unë se kam provuar ndonjëherë. Pse s'e ke provuar asnjëherë? Se ke lënë femrën të paguaj? Nuk e kam provuar, s'm ka qelluar rasti më. Që të ke shoqe, që shkosh për shoqe për kafe? Patjetër. I gjithë brezi juaj nuk pranoni faktin që mund të shkohet me një shoqe. Pse çka ka? Shkohet. Çka të ke? Pse shkohet çka? Pse s'më doli njëri që tha po, shkova. Po të gjithë në kategorike jo, jo. Ka qelluar rast, ka që të në rastina zëju shazoj çka jeni. Zoj, zoj. Zoj. Jo, nga që janë shumë vite të jetës dhe themë vetë nuk kam një shoqe. Shoqe, shoqe, jo, shoqe. Unë shkoj, shkoj o me mes, o me nuset djalit, o me nuset vllaut, ose pra nuk jam i përjashtu. Se mos e merr absolutet ti, përjashtim. Pasu ka ardhur jeta dhe nuk ka ndoshta. Është vërtet. Për ty kush duhet paguaj, mashkulli apo femra, si mendon ti? Po tash jam varet të që mos për të dëshë që kanë jeni me tjetin, afrimit jeni me tjetin. Atë me kanë shëshnur, nuk ka në gjatë keqë sepse përgurën edhe vajza. Kënaqet mashkulli për shumë kur paguan femra, për shumë gruaja e juaj, duket sikur tashmë dhe ajo. Kënaqet në duket se e përgjësove, e bane pak bombastike, a një kënaqësi, po këtë në thoshë. Po një lojës aty? Një lojë, është, pa është tjetër, është tjetër, është kulturë edhe është më pak kulturë. Edhe si Shkodran, nuk e kena traditë si thush me pagu, pa ka met këtë është. Cili qyteti Shqipërisë e pas ka traditë që të pagu e gruaja? Nuk ka traditë që më duket që kur fymje me pagu. Sa mënyrë kategorike ti the relative ndërsa ky thotë shfyrje. Duket mirë. Duket të dyve. Të dy më duheni. Duket sikur ulje si thosh me pagu famna, sikur ul uli vetin unë.